Një punojë si policis në burgu në Shënkullit në Lesh ka ndërruar jetë ditër në djel pas komplikacioneve që u shfaqen të kësa po kryen të shërbimin në turnin e tretë. Sindikata shërbimeve policore ka bërë denuncim antë një ragimi në rjetët sociale për ndarjen nga jetat të gjovalin frokut, pasi e si pas tyre kërkojnë dime e urgjensës për shkak të problemeve në zemër, rrethorës të të mëngjesit. Si pas sindikata së shërbimeve policore froku, ka kryer vetëm kontrol rutin dhe për shkak të burkratsive nuk ës mësën që ta transferonin për Tiran për trajtim të specializuar, por fatkecish në dërroj jetë rrugës. është lënë në gjendje të tjilë, deri sa kanë baruar shërbimin dhe pastaj kolegi të kanë dërguar në urgjensën e spitalit të lejës, ku me njëherë kanë orientuar për në urgjensën spitalorët të Tiranës, por zemra nuk pretë mbarim shërbimi e burokratësie prorësh. Pas gjatë rrugës për në Tiran punoj kanë dërruar jetë thuet në ragim në sindikatës së shërbimeve policore, ndër të tjera kërkon që të ketë protesta para institucioneve në Tiran për shkak të problemeve shëndetsore të punojësve të policisë dhe mungesës e mjeku të punës. Mungesa mjeku të punës si pas ligjit, mungesa e trajtimi të shimur, mungesa uniformave, pagat e ulta dhe demotivimi në shërbim, po si edhin pasoja të rënda, nuk e dim se sa do të vazhdoj kjo gjëndje dhe kush mban përgjëtësi për situat vazhdojnë të bëjnë show, duke betonuar pa e tyre në kurrës të mira kolegëve me uniform thuhet në reagim. Sindikata shërbimeve policore thotë se punojësit në sistemin e burgjeve kërkojnë një datë proteste, po tallen edhe me heqjen e taksës mbi pagën 30 deri në 40 mijë lekë e për gjysmim të saj për paga 40 deri në 50 mijë lekë. Vendimi i Këshillit të Ministrave dhe Kryeministri kanë folur qartë për gjithë administratën publike ku bën pjesë edhe policia burgjeve, se më një shërshor fillojnë efektet në favor të punojësve, nëse nuk implementohet ky VKM në favor të policisë Se bulxheve, atëherë sindikata do të shpallë datën e protestës dhe vendin ku do të zhvillohet ajo. Dikush duhet dhe do të mbajë përgjithësi për situatën e rënë që vazhdon prej vitesh. Përfundon reagimi, ku shprehen edhe ngushëllime për familjen e punojësit të policisë së bulxheve. Në lidhje me rastin, ende nuk ka patur asnjë reagim nga drejtoria e Burgut të Shënkollit.